Amarildo Bakaj, dëgjoj mirë këtë emër, sepse kjo është një emër që po ngritet dhe po bëhet simbol i forcës shqiptare. Ai po treton një histori që shumë e shikojnë me admirim dhe shumë të tjerë me frikë. Ky emër po bëhet një flamur që valvitet në çdo arenë ku hyn. Shqipëria po ndjen, Kosova dhe Maqedonia janë me zemër pranë tij. Dhe gjithë shqiptarët, kudo që janë, po bëhen gati të thonë me krenari, ky është djali ynë, ky është kampioni ynë. Ai nuk është vetëm një bokser i zakonshëm. Jo, është një forcë, një shpirt që nuk thyhet, një energji që nuk shuhet. Ka lindur për ringun me një zemër që nuk i trembet askujt, me një vullnet që shumë nuk mund ta mbajnë. Kur ngritet në ring, ngrihen bashkë me të gjithë shqiptarët, çdo goditje bardë, historinë e gjakut ton, hart krenarin e kombit ton, dhe kur fiton, fiton edhe Shqiptaria, fiton edhe Kosova, fiton edhe Maqedonia, fiton mbar Shqiptaria. Ka bërë knock-out kundërshtarin që askush nuk mendonte se dojmë poshtë. Ka marrë tituj për pak guxojnë të synojnë. Amarildo Bakaj nuk ndalet, ecën përpara me hap të mëdhej, sepse brenda ka diçka që nuk e ka askush tjetër, një urinë përfitore dhe një zemër që pulson me fuqinë e Shqiponjes. Le të dëgjohet fuqishëm ky emër, sepse është duke bërë Shqipërinë krenar, po shënon fitore pas fitores dhe nuk ka ndërmend të ndalet. Dhe do të vijë dita shumë shpejt kur bota do ta dëgjoj edhe më fort. Do të vijë dita kur komentatorët do të thrasin kampionin e madh Amarildo Bakaj, sepse e meriton çdo duar turqitje, e meriton çdo respekt, e meriton çdo titull që ka fituar dhe çdo titull që ende po pret. E meriton të jetë krenaria e shqiptarisë. Amarildo Bakaj, vazhdo, shkelqe, lufto dhe ngrihu edhe më lart.